tjetër nuk besoj se një nën mund të tashmangi momentin e sjelljes në jetë të fëmijës saj. I mbir, ka lindur po në Paris, dhe mund të them që është një nga momentet e madhrishme që çdo nën, çdo prind dhe çdo baba, çdo familje përjeton me ardhjen në jetë një fëmije. Kujtoj një çast që ishte shumë i veçantë, sepse kisha marrë dhe timam aty në ato ditë që të më asistonte, se sigurisht lindja parë, dhe në një nga maternitetet e Parisit, kur e sollën Fjordin basi e kishin pastruar dhe veshur, erdi me atë veshjen, me paliqetat, si tashi që i kemi shumë zakonshme. Por, në atë kohë, bëhet fjalë për vitin 92, sdo mos për Timan, ajo ishte një moment shumë befasues, se tha, si do ta marrësh, ishim mësuar që i lidhnim fëmijët. Dhe më tradita shqiptare ishte që i bënim kalamajt të kulaç me ato veshjet e asaj kohe, dhe një veshje e lirë me pamber ta bëri shumë efekt, dhe që sidomos reagimi i saj, i imi shumë më pak edhe Joni edhe i babait Fjordit, po asaj ishte jashtëzakonisht ku shokuat ishte frikë. Si mund ta mbaj? Se ishte një gjë krejt ndryshe nga që ishim mësuar në breza, do me thënë në prindri tanë për ti majtër fëmijët. E, se kanë mësuar në fundërko, kora tani, për rritjet e fëmijëve, mënyra, mundësira që janë, sigurisht. Dhe jemi tek ngjarja e tretë e bukur e jetës Lala Përnaskës. Po e lidh me karrierën këtë tretën, sepse kam pasur rastin që të fitoj besimin e njerëzve për të zgjedhur dyherë përfaqësuese e tyre në Kuvendin e Shqipërisë, dhe pata fatin që të jem kandidate të dy agarat e mia në lagjen time, ku jam litur rritur me breza, dhe i shpreh minjoje shumë thellë gjithë mbështetësve, votuesve të mi, që me votën e tyre më kanë besuar të jem përfaqësuese e tyre, dhe jam përpjekur në maksimum të përgjigjem, po edhe në qoftë se s'kam arritë të bëj si duhet në një nga angazhimet e mia, i kërkoj shumë djes dhe i falenderoj dhe i uroj të gjithve një jetë sa më të mbarë, sa më të suksesshme dhe sa më të shëndetshme. Shumë e bukur, të bukura edhe këto tre histori që ndave, ndërkohë unë dua të kujtoj edhe njëherë librin e Lala Përnaskës, pikërisht Antistres, Zbulo sekretin e jetës pas stres, tashmë të shpërndar në për librerit e Tiranës, për të gjitha ta që duan, a kenë si një manual të përdorimit, të përdiqëm për një jetë, për një stil jetese, të shëndechëm për jetuar sa më shëndechëm, për jetuar sa më gjatë për një jetë më cilësore dhe të bukur. Falenderoj shumë Lala Përnaskës që ishe sot. Falenderoj dhe suksese. Falenderoj që ishte në studio. Ne në këtë moment do të cilëm rubrikën e videove virale që kemi përgatitur për ditën e sot.